Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falëndërimi takon Allahut Azza wa Jall, paqja lavdërimi i tij qoftë mbi vullën e pejgamberit Muhammedin alayhis salam, familjen dhe shokët e tij dhe gjithë ata që pasojnë ata deri në fundin e kësaj bote. Vazhdojmë me temën e 35, iftiraqu hadhihi al-ummah, si do të përçahet ky ummet pra ummeti islam. Allahu thotë në Kur'anin Kerim: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", dhe kapuni fort pas litarit Allah pra Kur'anit dhe mos u përçani. Në ajetin tjetër thot Zoti në Kur'anin Kerim: "Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat", dhe mos u bëni sa ata të cilët u përçan pasi erdhi vërteta dhe ranë mos pajtim me njëri tjetrin, pasi atyre u zbritën argumentet e qarta. Pra, në këto dy ajete Allahu subhanahu wa taala nxit që besimtarët muslimanë duhet të jenë një dorë e vetme, një akide e vetme, një grup i vetëm, një trup i vetëm, të drejtë në rrugën e Zotit subhanahu wa taala dhe duke mos u përçarë në rrugë apo bindje apo sekte, apo qofshë edhe në çështje të mospajtimit juridike, të çahen në grupacione dhe kështu ta humbin autoritetin, integritetin dhe fuqinë e tyre. Pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam në hadithin e Abu Hurairas na ka paralajmëruar se do të ndodhin fitnë në këtë ummet dhe ky ummet do të përçahet. Thot pejgamberi sallallahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Iftaraqat al-yahudu ala 71 aw 72 firqa, wa tafarraqat an-nasara ala 71 aw 72 firqa, wa taftariqu ummati ala 73 firqa." Pra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u përçan që futet në 71 apo 72 grupe, dhe u përçan krishterët në 71 apo 72 grupe, dhe do të përçahet ummeti im, pra ky ummet, pra ummeti im në 73 grupe. Në hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La tattabi'anna sunata man kana qablakum", do të ndiqni rrugën e atyre që ishin para jush, ba'an bi ba'an wa dhira'an bi dhira', hap mas hapi dhe krah pas krau, wa shibran bi shibrin, apo pllëm pas pllëmbe, hatta law dakhalu fi hujrin dabbin la dakhaltum fihi, faqalu ya Rasulullah al-yahudu wan-nasara, qala man faman idhan. Pra thot pejgamberi alayhi salatu wassalam po në hadithin tjetër të Abu Hurairas, do të ndiqni rrugën e atyre që ishin para jush, këm pas këmbë, dorë mas dore, pllëm pas pllëmbe, apo krah për krah, ka për qëllim pejgamberi sa sem që do të ndiqni ata me përpikmëri, siç vepron ata do të ndiqni, do të bëni dhe ju. Derisa ata të futen në vrimën e hardhucës, ju do të ndiqni ata. I thanë o dërguari i Zotit, kush janë që futet të krishterët? I tha pejgamberi se kush tjetër. Pra në këto dy hadithe tregon i dërguari Allahut alayhi salatu wassalam se ky ummet, në këtë ummet ndodhin fitnë mas vdekjes pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe do të përçahen muslimanët siç u përçahen fetë e tjera përpara tyre në 73 grupe, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë do të përçahet ummeti im, pra të gjithë 73 grupe. A është për qëllim numri? Ulemat thonë që disa është për qëllim numri, disa është për qëllim që do të përçahen më shumë grupe, sepse deri 73 kanë arritur e kanë kaluar sot, por që nuk është për qëllim numri, por është që do të përçahen në shumë grupe. Dhe në një hadith tjetër, dhe kush janë ata që janë rrugën e dur, tha ata që janë në traditën, sunetin tim dhe sunetin e prisave të udhëzuar mbas meje, prandaj kapni fort mbas litarit të Allahut, librit të Zotit dhe sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra i quajti pejgamberi 70 grupe prej ummetit të tij në mënyrë të përgjithshme, ata janë grupe prej ummetit pejgamberit alayhi salatu wassalam, derisa të vërtetohen tek ata sjellja apo vepra që i nxjerrin ata nga feja e Zotit apo vdesin në mënyrën në cilën kanë të idhujtari apo sjellje dhe vepra që i nxjerrin njerëzit nga feja e Zotit subhanahu wa taala. Por në këtë hadith ne vërtet kuptojmë që do të ketë për muslimanëve që do të ndjekin dhe do të pasojnë njerëzit e tjerë, pra jo muslimanët, në fenë e atyre, në traditat e tyre, në rrugën e tyre, pra i farë mënyrë do t'u vdesi kënaria dhe dashuria që kanë për fenë e Zotit subhanahu wa taala dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe do të shohin të tjerët sikur janë më të mirë se ata apo më të zhvilluar se ata, dhe kështu do të nënçmojnë ferë e tyre
dhe pse jo një pjesë e tyre me përnjësimin që do të bëjnë mundet edhe të dalin nga feja e Zotit na ruajt. Prandaj lutim Allahun subhanahu wa taala që të qëndrojmë fort në rrugën e Zotit dhe në sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç na ka mësuar Allahu në Kur'anin Kerim: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", kapuni fort paslitarët e Allahut për Kur'anit dhe mos u përçani, që kështu neve të vazhdojmë të jemi një ummet i vetëm në rrugën e Kur'anit e profetit. Në hadithin tjetër të Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, në hadithin Auf ibn Malik ka thënë, ka treguar pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa", u përçan hebrejnë në 71 grupe. "Wa wahidatun fil jannah", një prej tyre është në xhenet. "Wa 70 fi an-nar", kurse të tjerat janë zjarr. "Wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa", dhe u përçan të krishterët në 72 grupe. "Fa 71 fi an-nar", 71 prej tyre në zjarr dhe njëra prej tyre wahidatan fil jannah, dhe njëra prej tyre është xhenet. "Walladhi nafsu Muhammedin biyadihi", dhe pash atë që ka shpirtin e Muhamedit në dorë, "la taftariqanna ummati ala 73 firqa", do të përçahet ummeti im, ka thënë, në 73 grupe. "Wahidatun fil janna", njëra prej tyre është në xhenet. "Wa 72 fi an-nar", dhe 72 tjera janë zjarri në xhenemit. Qila, i than: "Ja Rasulullah, o i dërguar i Zotit, men hum, kush janë ata pra që do të jenë në xhenet nga ummeti yt?" Qala al-jamaa, pra grupi, jemaati, pra uniteti i muslimanëve, ata cilët qëndrojnë mbas rrugës të profetit alayhi salatu wasalam, të mbështetur në librin e Zotit dhe sunetin e profetit alayhi salatu wasalam, po ashtu duke ndjekur rrugën e prisave të drejtë dhe udhëheqësve të drejtë, siç është në akiden e ahlus sunetit dhe xhamatit, qofshin ata të mirë apo të prishur, ne jemi mbas tyre për sa kohë që ata urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja dhe ecin përputhje me librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Lutë Allahun azza wa jall na bëri për besimtarët vërtet që ndjekin rrugën e xhamatit dhe nuk përçahen. Assalamu alaikum wa rahmatullah.